Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë dhe mbas dilemi jemi në studio me Edit Hargjin nga Albanian Policy Center. Mirë se erdhe. Gëzuar, sa vite kemi pa u parë? Kemi pak kohë. Mirë, kemi shumë gjëra për të folur, edhe unë e thashë në fillim programit, do të flasim fillimisht duke marrë shkas nga situata në Kosovë, pra për ta sqaruar për publikun, sot presidenti nuk e mandatoi Albin Kurti, presidenti Thaçi, por i dha 48 orë kohë, pra edhe 2 ditë që t'i jap atij mandatin. Pastaj atij ose dikujt tjetër që sa mund të jetë zonja Osmani, ëh? Jo, është pas kushtetutës, nuk është se e kërkoi presidenti vet, kështu thotë kushtetuta e Kosovës. Bëhet një takim i parë me partinë në kryetarin e partisë që ka fituar më së tepërmi. Votat e më pas i kërkohet që të sjellin propozimin për kryeministrin. Mirë, por ky takim do të ishte bërë që vitin e kaluar. Do të thënë që në 2000, po. Presim pak çastin një sekond, vetëm të shohim pak për mikrofonin, nëse kemi humbje të audio, se ripërsërisim atë që thamë, vetëm për pak. Jo, s'është gjëra teknike që ndodhin. Audio është në rregull? Besoj. Okej, okay, regjia më thotë që po, atëherë audio është okay. Në rregull. Atëherë e rimarrim, ju thoni që është kushtetuese, bëhet një takim teknik. Është kushtetuese, kjo është çështje e kushtetutës së Kosovës, nuk është diçka që e ka bërë zoti Thaçi, presidenti Thaçi thjesht për të dhënë kohë zotit Kurti. Është në bazë kushtetutës Kosovës, në fillim fare pritet kryetari i partisë më të madhe që ka fituar më tepër vota dhe i kërkohet që brenda 48 orësh mbas kushtetutës Kosovës të sjellë emrin e kryeministrit të ardhshëm, të kandidatit për kryeministër. Dhe më pas, mbas këtij 48 orësh, kur vjen emri i kandidatit për kryeministër, atëherë partia, ky kandidat kandidati vet ka 15 ditë kohë për të krijuar qeverinë ose jo. Dhe më pas, pastaj vazhdohet për ka një vendim të gjykatës kushtetuese të Kosovës, që është para disa viteve në lidhje me numrin 2, numrin 3 se si do të shkohet më tej. Kemi një heshtje nga ana e LDK-s, Lidhjes Demokratike të Kosovës, heshtje le të themi për qëllimet e saj. Unë nuk mund ta quaj heshtje të Lidhjes Demokratike, sepse Lidhja Demokratike ka pasur disa deklarata. Madje edhe sot ju e that më parë, zoti Agim Veliu, që është nënkryetari i partisë, ka bërë një deklarat, mini deklarat, që do të shohin presin, po kjo nuk është normale, nuk është rruga e dur që të paraqitet një listë me ministra dhe kaq. Sa kohë kanë që nuk komunikojnë? Kanë shumë kohë që nuk komunikojnë zyrtarisht. Afërsisht rreth 10 ditë, rreth 2 javë që nuk ka pasur asnjë takim. Madje edhe dalja e emrave sot, nxjerrja e emrave të 5 ministrave, kandidatëve për ministra nga ana e vetvendosjes, natyrisht është bërë pa konsultim dhe zoti Kurti ka thënë që nuk kanë pasur mundësi që të takohen me kryetarin e LDK-s gjatë ditëve të mëparshme. Gjithsesi tashmë ne duhet ta kuptojmë që këtu ka një ngërç që po e ndalon aktualisht të dy palët për të ulur seriozisht në tavolinë dhe për të biseduar në lidhje me krimin e qeverisë. Përpara disa muajsh, pikërisht mbas zgjedhjeve, në një nga mediat televizive që kam qenë atë e kam theksuar faktin që qeveria e Kosovës do të zgjasë disa muaj. Dhe nuk isha e sigurt që atëherë nëse do të ndodhte, do të bëhej kjo, do të krijohej qeveria. Dhe tani e shoh që deri diku që mendoj që pas kanë pasur të drejtë, jo vetëm për faktin që është dvonuar një koalicion i mundshëm qeveritar, tashmë është 3 muaj, por në të njëjtën kohë un tashmë nuk jam e sigurt nëse do të ndodhi një qeveri e përbashkët midis vetvendosjes edhe LDK-s në javët e ardhshme. Sepse dy parti kryesore, si vetvendosja dhe LDK-ja, të cilat kanë fituar shumicën e votave në kuvendin e Kosovës, nëse nuk janë marrë vesh deri tani këto 3 muaj, dhe nëse ata mendojnë që çështja kryesore është thjesht çështja e presidentit, mendoj që midis tyre ka probleme shumë të mëdha se sa që të jenë probleme programore dhe ideologjike se sa thjesht ngërçi që krijohet për postin e presidentit apo kryetarit kuvendit. Me gjitha të ka pasur një deklarat të shkurtër të LDK-s sot mas dite, gjatë edhe mbas mbledhjes që ka pasur kryesia dhe grupi parlamentar, në të cilën është shprehur që ata duan që të vazhdojnë negociatat. Por unë personalisht, Endri, nuk jam e sigurt në gjë shumë të thjesht, kushtet, sepse, në më thënë, kushdo që ndjek të telenovel politike në Kosovë bërë një pyetje, në rrasë se zoti Albin Kurti nuk arin do të kryoj qeverinë, forca e dytë qeverisë, që është LDK-ja, e merr ajo mandatin për të bërë qeverinë? Ky është problemi, sepse ka një vendim të gjykatës kushtetuese, kur u bë koalicioni Vlan, që quhej përpara disa vitesh, që nuk mandatohet, do me thënë, forca e dytë nuk është në mënyrë të drejtë për drejtë që mund të kryej qeverinë me pjesët e tjera.
të mbetura. Do më thënë, kjo nuk është këtemi një sabotim i LDK-s në vetëvendosjes që të bëhet Vjosa Osmani apo Isa Mustafa apo kush do tjetër kryeministër? Jo, të gjoni, nuk diskutohet më çështja Vjosa Osmani, të jo shifni që zota zonja Osmani është shmangur. Sigurisht, dhe ka dalë dhe qëndrimeve kundër partisë saj. E kanë shmangur në një farë mënyrë gjatë dy muajve të fundit. Madje mund të them edhe ajo vetë shmangur nga iniciativa e re politike që ajo nisma e re politike që ajo duhet merrte, të ndërmerrte më një herë mbas fitores si vënd i dytë i LDK-s në zgjedhje, duke qënë se ishte mandatuar për kryeministrën nga LDK-ja. Dhe ajo çfarë shofun si skenar, nëse nuk do të realizohet në 15 ditët e ardhshme, që t'ju them të drejtën, unë jam skeptike, për arsye esenciale, programore në raft të parë, por edhe për vetë faktin, sepse Zoti Kurti tregoi një lloj vendosmërie që jo gjithmonë pragmatiste, që jo gjithmonë tolerohet në politikën e Kosovës, që shkoi dhe vendosi dhe kryetarin e kuvendit e bëri fakt akompli, fakt kryer gjithçka. I takonte, nuk është se bëri diçka. Jo, në fillim bisedimet kanë qenë ndryshe. Në fillim bisedimet kanë qenë që do të jetë tjetër gjë, çfarë janë bisedimet? I takonte apo nuk i takonte? I takonte, bënte dhe kryetarin e kuvendit apo jo? Jo, mendoj që nuk i takonte për ta shpallur një gjë të tillë, për sa kohë që nuk ishin në rënd dakord. Nuk mund të shpallësh, sepse kryetari i kuvendit është pjesë e paketës së diskutimeve së negociatave politike që bëhen midis dy palëve, dhe ajo ishte një pjesë e paketës. Se kujt i takon, mund të takon të dikujt tjetër, kjo s'ka rëndsi, një parti tjetër X s'ka rëndsi fare. Okay. Por mënyra se si kjo u bë, se si u lançua, se si u arrit deri aty, madje në një moment kur ishin pikërisht, pra ishte surprizë. Dhe kjo e la të surprizuar dhe në një farë mënyrë edhe të shokuar vetë LDK-n edhe opinionin publik. Madje un kam dëgjuar javën e fundit e kam lexuar komente edhe nga ata qytetarë që e kanë votuar vetëvendosjen, që shihnin një lloj mungese maturie politike në mënyrën se si është bërë gjithçka shumë shpejt, e para. E dyta, shoh faktorin ndërkombëtar. Nga njëra anë faktorin ndërkombëtar në Kosovë, sepse tash duhet ta kuptojmë. Kosova, pavarësisht luftës që është bërë UÇK-ja gjithçka tjetër, është një bebe e Shtetit Bashkuar të Amerikës, është një bebe faktori ndërkombëtar, është prodhim i rëndësishëm ndërkombëtar dhe do të vazhdojë të jetë i tillë. Për sa kohë që Kosova përfaqëson një zonë shumë të rëndësishme gjeopolitike, gjeostrategjike. Për fuqi të mëdha. Dhe faktori ndërkombëtar vetëm ka kërkuar që sa më shpejt të krijohet qeveria, por nuk ka hyrë në detaje siç ka hyrë më parë. Dhe nuk shoh një entuziazëm të faktorit ndërkombëtar deri tani në lidhje me krijimin e qeverisë së re nga këto dy palë. Të paktën unë nuk kam vënë re diçka që të jetë theksore. Dhe e fundit, Endri, që duhet ta theksoj, është takimi përpara 3 ditëve në Berlin, i një grupi prej tre antarësh kyç, midis tyre dhe nën kryetari i LDK-s, që ka qenë një nga politikanët që ka pas pak kënaqësi ndaj me një marrëveshje me vetëvendosjen, Skënder Hyseni në të njëjtën kohë, Agim Veliu dhe ish ministri i financave më parë, janë takuar me ambasadorin Grenell në Berlin, që është dhe ndërkuari i posaçëm i presidentit Trump për çështjen Serbi-Kosovë, dialogun Serbi-Kosovë. Dhe të paktën në deklaratën që është bërë në fund, mendohet që aty nuk është folur fare për qeverinë e re, aty është diskutuar heqje e taksës, është diskutuar çështja e dialogut, sepse amerikanët janë të interesuar që të kryejnë dialogun sa më shpejt dhe sa më mirë që të jetë mundur. Me këtë do bëhet ky dialog për cilin amerikanët janë kaq shumë të interesuar nëse nuk ka një qeveri. Dhe ti thua që nuk beson që brenda 15 ditëve të ardhshme që ose 17 që parashikon afati kushtetues me gjithë 48-shin të kemi një qeveri. Atëherë si do bëhet qeveria në Kosovë? Nuk mund të them që se besoj, unë them që jam skeptike, më tepër se çkam qenë më parë, sepse 3 muaj. Skeptike për një sekond, skeptike për formimin e qeverisë apo skeptike për një qeveri VV LDK? Për të dytën. Për të dytën. Atëherë me këtë ta bëj qeverinë vetëvendosja? Nuk ka se me këtë ta bëj tjetër, pra Kosova në rast se kjo qeveri pakice. Në rast se kjo nuk do të, në rast se nuk do të ketë një qeveri, një marrëveshje vetëvendosje LDK, unë personalisht mendoj që Kosova ose do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme, që do të ishte fatale për Kosovën, do t'ja u shpjegoj dhe arsyen pse, ose përndryshe do të ketë një qeveri teknike afat gjatë, që do të jetë mandatuar për një periudhë kohë dhe pranuar edhe nga bashkësia ndërkombëtare,
për të zgjidhur problemet kyçi që ka Kosova. A nuk është çik hipokriti ajo që thoshte përpara disa kohësh Isa Mustafa që ne nëse nuk bëhet qeveria ju japim votat, do të thënë ne nuk kemi pjesë qeverisës, nuk marrim lidhja demokratike e Kosovës, nuk marrim përgjegjësitë e qeverisës, po të duam ju heqim atë tullën që do t'ju mbajë juve. Isa Mustafa është një nga politikanët më të vjetër dhe më përvojë në Kosovë. Dhe kjo lloj retorike politike është e njohur me këta që quhen në gjuhën politike dinosaur politik. Kemi dhe ne shumë të tillë. Është lloj presioni, do të thuash. Natyrisht është një lloj presioni. Është një lloj presioni dhe unë e pres të nga zoti Mustafa dhe shumë të tjerë si lloj zoti Mustafa edhe këtu në Shqipëri. Po gjithsesi, që ta mbyllim me Kosovën më sqaroj pse është e dëmshme për Kosovën në rast se shkon në zgjedhje të parë. Jemi në një situatë, shumë të brisht për Kosovën. Arsyeja kryesore është kemi një diskrepancë të madhe, kemi një ndryshim të madh midis asaj që do populli i Kosovës, që donte zgjedhje të reja, luftën kundër korrupsionit, një elitë të re politike, një klasë të re politike etj etj, dhe asaj se çfarë mund të arrihet aktualisht në Kosovë, duke përfshirë këtu dhe faktorin ndërkombëtar. Faktori ndërkombëtar është i interesuar që të ketë një dialog sa më të shpejtë, të ketë një marrëveshje me Serbinë dhe të mbyllë një herë për gjithmonë kapitullin e njohjes Kosovës nga ana e Serbisë. Po kush do bëj dialogun nëse s'ka qeveri? Tashi është provuar që në Kosovë dialogu është bërë edhe nga 5 antar, 5 të caktuar, është arritur marrëveshja e Atisarit me 5 parti politike të ndryshme. Janë arritur shumë marrëveshje. Ose delegacioni i Rambujes, qartë. Janë arritur shumë marrëveshje në këtë mënyrë. Kësaj nuk i dihet asnjëherë, po kjo është një marrëveshje faktikisht. Marrëveshja Kosov-Serbi është marrëveshja më decisive që do të ndrojë kahjen e rajonit ton për 100 vitet e ardhshme. Ta njohë në fund, në fund të kësaj gjëje do ta njohë Serbia Kosovën? Absolutisht, absolutisht që do ta njohë. Është detyruar ta njohë dhe do ta njohë dhe këtë po kërkon Bashkia Ndërkombëtare dhe veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po kërkojnë pikërisht që kjo të mbyllet sa më shpejt, pa ndryshim kufish. Mirë, do të kalojmë në Serbi, mbas kësaj do të kalojmë në Serbi për të parë se çfarë po ngjet atje sepse opozita serbe po kopjon opozitën shqiptare, por do të na duhet kalimin një ndërprerje publicitare. Ishte një skenari paralajmëruar. Një skenari paralajmëruar pikërisht nga amerikanët. Nderuar televizionistë, jemi me Edit Hargjin nga Albanian Policy Center, qëndroni me ne, rikthehemi më njëherë pas pak, do të flasim për çfarë po ndodh në Serbi, në Maltëzi, në Maqedoni, që gjithashtu kemi qeveri teknike, por do të shkojmë edhe pak më larg në Iran. Duket sigur Irani nuk na prek shumë ne me ato që ngjasin në linjën e mesme, por mos harrojmë që kemi të strehuar në vendin tonë shumë prej opozitës iraniane dhe Shqipëria ka qenë edhe më parë në shënjestër të shërbimeve sekrete të Iranit, që ju qëndroni mendja, do të rikthehemi më njëherë pas pak. Rikthehemi në studiot në rrugë të shikues, jemi me Edit Hargjin, një mikë e vjetër, kishim kohë pa u parë, ku folëm sigurisht me atë thellësi që të karakterizon gjithmonë, se çfarë po ngjet në Kosovë, edhe pse e shet të vështirë arritjen e qeverisë, formimin e qeverisë mes vetëvendosjes dhe LDK-s. Kjo është ajo që di she. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës shohin si shumë të rëndësishëm dialogun me Serbisë dhe Kosovës, në fund të cilit Serbia thua ti do ta njohë se s'ka ç'bën tjetër Kosovën, por pa ndryshim kufish. Shkojmë pak në Serbi ku situata nuk duket se është shumë demokratike, nuk ka qenë ndonjëherë. Opozita gjithmonë ka akuzuar presidentin Vučić për autoritarizëm etj., por sot ka kopjuar Lulzim Bashën, pra opozitën shqiptare, Partinë Demokratike, duke bojkotuar zgjedhjet parlamentare. Nuk do të hyjmë në zgjedhje, thonë. Ishte një skenari paralajmëruar, siç e thash përpara. Kemi të njëjtin aktor që po hyn sa nuk e dim se çfarë do të bëj, që sa do të arrit të ndryshoj atë që nuk e ndryshoi Matthew Palmerin. Po, e ka paralajmëruar Matthew Palmer, e kemi paralajmëruar gjithë në shumë takime ndërkombëtare dhe takime që kanë pasur me politikan dhe analist nga Serbia. Është vënë re kjo që përpara një vit e gjysmë që kishte ngjashmëri shumë në mënyrën se si po reagonte opozita serbe me opozitën në Shqipëri. Tani, pse ndodh kjo? Se ne duhet ta kuptojmë pse ndodh kjo. Kjo ndodh për arsye sepse fatkeqësisht dy drejtuesit e qeverive në Shqipëri dhe në Serbi janë si vëllezër siames. Në programet e tyre, në mënyrën e politikë përris, në retorikën politike, në mënyrën se si kanë mbytur opozitën, në mënyrën se si e kanë arritur ta përçajnë opozitën, ta blejnë opozitën dhe ta adopsojnë deri në atë pikë. Opozita serbe, faktikisht, është një opozitë shumë e dobët. Dhe askush nuk mund ta mendonte që nëse do hynin në zgjedhje, do të kishte zgjedhje të parakoshme ose zgjedhje të parashikuara që ishin menduar. Por në maj, opozita nuk mund fitonte në Serbi. Janë të gjitha sondazhet që e thonë këtë gjë. E para sepse është e përçar, e dyta sepse nuk ka një bosht bazë kjo opozitë. Partia e vjetër e Tadiçit, që ka qenë partia e cila ka
ka qenë në pushtet deri përpara se të vinte partia e Zotit Vučić. Ishte një parti, është një parti e cila është përbër në disa partitë të vogla. Dopsia, nuk tjep argumentin që ti t'i bojkotosh, tuar unë amidovet, nuk jo, e figurës. Jo, ata bojkotojnë e para për arsye, sepse autoritarizmi është në majat e saj, në Serbi, ashtu si që është edhe tek ne, mm-hmm. e para. E dyta, sepse gjendja në Serbi është mjaft e vështirë, duke përfshirë edhe gjendjen ekonomike. E treta, sepse nuk ka një drejtim Serbia në cilin krah do shkoj, a do shkoj drejt perëndimit, apo do të vazhdoj marrëveshjet me Rusinë dhe me Kinën, do të vazhdoj akoma të marri armë nga Kina dhe Rusia, siç po merr edhe gjatë javëve të fundit. Po, së fundi ka filluar. Këtë nuk e kam kuptuar, të një parantezë në këtë histori. Është me Kinën, Kina është financuesi më i madh i borxhit amerikan me bono thesare amerikane. Ka qenë. Derisa të arrihet marrëveshja e re tregtare në 15 janar. Ka qenë dhe është edhe deri në 15 janar. Tani pyetja që kam unë është pse gjithë bota përfshir Bashkimin Evropian, Europën, Shtetet Bashkuara të Amerikës vetë mund të negocojë me Kinën dhe Ballkani dhe këtu shoh Ballkanin ku Kina erdhi si një partner i rëndësishëm tregtar, edhe investues, investitor i madh, nuk e ka këtë drejt, nuk duhet ta bëj këtë drejt. Nuk ka njëri që se kanë këtë drejt. E kanë dhe e bëjnë madje. Dhe e kanë bërë. E kanë bërë këtu, e kanë bërë në Serbi, e kanë bërë kudo në Ballkan, kanë negociuar, kanë marrë çfarë kanë dashur. Problemi me Kinën është ky që Kina është në rritje kaq të madhe, është në një rritje shumë të madhe si superfuqi e botës dhe mendon që duke pasur një fuqi të madhe ekonomike dhe fuqi njerëzore, humane, mendon që mund të infiltrojë me anën e ekonomisë, mund të infiltrojë edhe në politikën e vendeve më të dobta, dhe vendeve që kanë nevojë për cash, për para. Sepse Kina ka shumë para të thatë. Sepse ka para të thatë, likuiditet. Pikërisht Kina këtu mund të hyjë dhe këtë mendon që mund të bëjë dhe e bën me vendet që kanë influenca më të forta, sidomos vendet të cilat kanë qenë jashtë NATO-s. Por e ka bërë dhe me shtete që janë brenda BE-s, sepse dhe BE-a kalon një situatë shumë të vështirë. Nuk është që vizita e fundit e kancelares Merkel në Kinë përpara një muaji u prit me shumë interes, u prit me shumë dëshirë nga administrata Trump. Natyrisht që u pa me skepticizëm. Administrata Trump i ka dalë kundër edhe gazetësit të Rusi, Gjermani. Gjëja më normale, ti dali kundër sepse ka interesa strategjike, është çështje gjeopolitike, gjeostrategjike që ka të bëjë me të ardhmen e Evropës dhe ka të bëjë me NATO në këtë kohë. Sigurisht, po kjo është për të thënë shqiptarëve që gjërat nuk janë bardhëzi. Bashkimi Evropian në rastin konkret e kancelarit Merkel ka dalë kundër vendimit të presidentit Trump përsa i përket një gazetësi që Europa e konsideron shumë të rëndësishëm për sigurinë e saj energjetike. Jo e gjithë Europa, po kancelaria Gjermania në veçantë, sepse Gjermania furnizohet në mënyrë të drejtë për drejtë, po nga ana tjetër ne nuk do të mateshim me Gjermaninë. Gjermania është fuqia kryesore e Bashkimit Evropian. Gjermania mund t'ia kthejë fjalën është fare normale. Ndërsa ndërhyrja e Kinës në Shqipëri apo në një vend si Serbia, duke futur një 5G, rrjetin 5G, i cili është një rrjet telekomunikacioni shumë i rëndësishëm aktualisht, në cilën ty të humbasin, largohen, të humbasin gjitha të dhënat. Mos harrojmë që Huawei është një nga kompanitë gigante sot në botë dhe nuk e ka arritur më kot këtë status? E kuptoj këtë gjë, por pikërisht sepse është një nga kompanitë më gjigante, më të mëdha sot në botë, është edhe një nga kompanitë që bën spionazhin më të madh sot në botë, përsa i përket akuzat për spionazh kanë qenë gjithmonë edhe për Facebookun, edhe për Twitterin, edhe për Google-in, dhe vazhdojnë ende falë administratës Trump, e cila e ka ngritur në një nivel të më të madh. Domethënë ta të pranojnë të na spionojë Google, Facebooku edhe por jo Huawei. Është normale. Po Huawei, për Huawei është diçka tjetër, por teknologjinë 5G është diçka tjetër, është më e rëndësishme. Ne jemi vend antar i NATO-s, kjo ka shumë rëndësi, dhe si vend antar i NATO-s, ne jemi pjesë e një konvente të përbashkët të NATO-s, marrëveshje të përbashkët të NATO-s për ruajtjen e informacionit brenda kuadrit, të klasifikuar brenda kuadrit NATO-s. Opozita serbe në këtë pra, histori. Pra, opozita serbe dhe këtë doja t'ju thoja, dhe këtë doja t'ju thoja që Kina vazhdon akoma financon projekte madhështore. Madje tani ka filluar edhe me projekte në fushën e sigurisë në Serbi. Dhe kjo natyrisht nuk kjo është diçka që nuk do ta dëshironin amerikanët për një vend apo dhe Bashkimi Evropian vetë, për një vend i cili mund të aspironte në të ardhmen për Bashkimin Evropian dhe për NATO. Që ta kuptoj unë, opozita serbe është e dobët, ju vetë thatë, ti vetë the që opozita serbe është e dobët, ndërkohë që luan këtë kartë, që është karta e një vendi pro-europian, pra do me thënë një opozite pro-europiane përkundër një presidenti të dyzuar midis lindjes dhe perëndimit,
gjithë kjo hipokrizi këtu në këtë mes, po pastaj, dhe më dhe në qëndrimi Amerikanë është kundër bojkotit zgjedhjeve, apo është qëndrim parimor? Jo, qëndrimi Amerikanë është naturisht kundër, më fali, qëndrimi Amerikanë është kundër bojkotit zgjedhjeve, sepse është precedent i rrezikshëm për gjithë rajonin e ndri. Është qështje e demokracisë, se sa funksionon demokracia në vëndet tona. Orë, dheri tani ne kemi qënë vënde që jemi munduar të ruajmë stabilitetin, me të gjitha mënyrat për arsye sepse të ndryshme, sepse kemi qenë të cënuar. Stabiliteti ynë ka qenë i cënuar, vazhdon të jetë i cënuar deri diku, po ne jemi vendatar i NATO-s. Por nga ana tjetër, vende si Serbia akoma e kanë stabilitetin cënuar dhe cënojnë edhe pjesën tjetër të Ballkanit, rajonit tonë. Dhe një mungesë e demokracisë në nivelet e dura, nivelet europiane, për vende si Serbia apo Shqipëria, natyrisht krijojnë precedent shumë të vështirë dhe për vende të tjera të botës. Keni parasysh, ne sapo kemi marrë tani presidencën në OSBE-s, dhe ne jemi një vend që nuk kemi prodhuar zgjedhje të lira. Ne jemi një vend i cili sapo kemi dalë nga një palë zgjedhje monopartiake. Parantez, si e morën presidencën e radhës? Dgjoj, është me radhë siç ka Bashkimi Evropian? Jo, kjo është vendosur para shumë vitesh se si mënyra se si kandidon, është kandidohet 3-4 vite, 3 vite përpara. Bashkimi Evropian ka një kalendar që i bie me rotacion. Jo, kjo nuk është me rotacion, kjo është vendosur, është faktikisht normalisht në OSB, ju them një sekret të vogël që bëhet publik tash, është kush ka para më tepër, kush arrin të financojë, sepse kostot e presidencës janë shumë të shtrenjta normalisht. A do të thonë ne me gjithë kostën e tërmetit do të ndodhen mbi vendosen kostot e presidencës? Absolutisht, këtu flasim për miliona euro që janë vetëm për organizimin e presidencës në OSB. Po kishim ne mundësi që në një moment saktuar thonim nuk e marrim dot. Po, po, natyrisht ajo pastaj do të ishte një problem i vështirë, sepse ne do të ulim hundën dhe do të mendonim që ne nuk kemi mundësi për të pritur një presidencë të radhës në një kohë që qeveria aktuale kishte shumë nevojë për një presidencë të OSBE-s, për të treguar që ne nuk kemi aq të dështuar sa që mund të mendojnë, apo mund të mendojmë në vetë. Dakor, okay. Mbetemi pak tek Serbia. Serbia papritur, ose papritur ndoshta për publikun e gjerë, se çështjet kanë qenë, ka një përplasje të fortë me Malin e Zi. Për gjithë teleshikuesit bëhet fjalë për dy popuj, miq, vëllezër, le ta quajmë e njëta etni është tek e fundit, pavarësisht se Mali i Zi ka pasur gjatë historisë një ndjenjë shtetformuese të sajën, sepse po, sigurisht, po jo, domethënë përveç pakicës shqiptare në Mali i Zi dhe në Serbi. Kur thua malazez me serb nuk është njësoj kur thua kroat me serb, domethënë që kështu që nuk është çështja slav brenda, sesa është çështja e një trungut përbashkët. Sot vjen puna që ata janë një përplasje. E para nuk mendoj që kanë qenë kaq vëllezër me njëri tjetrin, që nga koha e mbretërive. E dyta, Serbia është, sepse ju thatë që Serbia në moment pati një problem me fqinjën e saj që ka vlla. Serbia ka probleme me të gjitha vendet që i ka fqinja. Serbia është vendi që ka probleme me çdo vend. Serbia ka vendi që ka probleme me Kroacinë. Ata dje kanë festuar ardhjën në detyrë të presidentit të ri që fitoi mbrëm në Kroaci për arsye sepse ai është më i moderuar se Kolinda Grabović. Kitarović, e cila humbi betejën, e humbi garën presidenciale. Ajo vinte nga HDZ-ja e Tuđmanit dhe ishte nacionaliste dhe kishin pasur dhe kishte shumë probleme Kroacia gjatë viteve të fundit me Serbinë e drejtuar nga presidenti Vučić. Serbia ka probleme me të gjitha shtetet që i ka shtete fqinje. Dhe e fundit fare, natyrisht, unë e prisja prej shumë kohë është këtë problem me Malin e Zi. Po problemi Malit Zi nuk ka lindur për arsye të vogla të tjera apo dhe të mëdha substanciale, siç mund të ketë me Hungarinë në momentet caktuara, siç mund të ketë me Kroacinë në momentet caktuara, me Bosnjën në momentet caktuara, pavarësisht që Serbska është veç etj. Apo me Maqedoninë ka pasur një konflikt pothuajse të njëjtë si ky i Malit Zi me Maqedoninë përpara disa vitesh, pikrisht për çështjen e kishës, për ndarjen e kishës. Kjo konflikt që është krijuar tani është krijuar për dy arsye. E para, në Malin e Zi jetojnë afërsisht 40% të popullsisë janë popullsi që vinë, janë popullsi serbe që kanë mbetur nga Serbia dhe janë mbështetës të flakt të partive politike pro-serbe në Malin e Zi. E para, ata janë pjesë e parlamentit. E dyta, kjo ka ardhur si pasoj e përgatitjes një ligji të ri për ndarjen e kishës, autoqefalin, atë për cilën ne kemi diskutuar për 100 vitesh, por që falë Zotit Fanoli e bëri shumë herët për shqiptarët. Autoqefalin dhe pronat e kishës, kujt i mbeteshin pronat e kishës ortodokse, i mbeteshin kishës serbe, këto që kishin mbetur që nga koha e Karagjorgjevicit, flasim këtu, apo i mbeteshin kishës malezeze.
Dhe natyrisht këta bën ndarjen, Malezi bëri ndarjen dhe kërkoi që këto pronat i ktheheshin shtetit malezez dhe natyrisht kishës malezeze. Ka qenë i menjëhershëm reaksioni në Serbi nga nacionalistët. Ajo që mbori më tepër përshtypje ishte Sheshelli, i cili deri para disa vitesh doli nga burgu nga Haga me justifikimin që ishte shumë i smur me një kancer i cili do t'i merrte jetën për disa muaj. Por ai është ende gjallë dhe me një retorik shumë të ashpër nacionaliste, i cili tha që ju do të shifni tha se shumë shpejt ne do të pushtojmë Cetinjën, që është kryeqendra e Karagjorgjevicit dhe e kishës normalisht. Kështu që për këtë arsye shoh që acarimi në Serbi dhe ajo çfarë nuk kuptoi unë më tepër është ne nuk ndajmë një kufi të drejtë për drejtë me Serbinë, Shqipëria dhe Serbia. Por nga ana tjetër, të dëgjoni thirrjet përpara parlamentit, më falni, përpara ambasadës së Malit të Zi, përpara dy netësh që ishin thirrje antishqiptare për një konflikt të brendshëm që ka Serbia dhe Mali i Zi, dy shtete sovrane, kjo tregon natyrisht se çfarë shef Serbia për sa i përket në përgjithësi shqiptarisë dhe rajonit, sepse fundi-fundit ne jemi një nga tre faktorët dominant të rajonit tonë. Shqiptarët janë faktor dominant, faktor kryesor kyç në këtë rajon. Me krimin e qeverisë teknike në Maqedoni, që kalën Tirani pastaj. Qeveria teknike në Maqedoni do të shohim. Do të çojë vendin drejt zgjedhjeve. Do të shkojnë drejt zgjedhjeve të reja. Ajo çfarë unë nuk jam shumë e kënaqur me situatën në Maqedoni është fakti që ky lloj lojaliteti nga ana e Zoran Zaevit me shqiptarët, ky lloj butësie kaq e madhe, më duket se fshej gjithçka diçka më të madhe dhe i kalon shqiptarët pa tekst. Pa tekst në aspektin që nuk kërkojnë dot më shumë, sepse të paktën gjatë kohës së ish kryeministrit më parshëm që vinte nga VMRO-ja, Partia Nacionaliste, Partia e Djathtë Maqedonase, deri diku shqiptarët bunin gjatë gjithë kohës kërkesa të reja. Tani sikur janë shuar me atë 20% me ligjin e ri të gjuhës që sapo kaloi u miratua edhe nga Komisioni i Venecias dhe sikur janë mjaftuar me kaq. Vetëm dje lexoja një artikull shumë interesant të disa shqiptarë këtyre socialistëve tan që thonë shkemi çketi kemi xhan çake lal i zgjidhim gjërat atë. Pikrisht pra, edhe kam një frikë që po janë shëshuar dhe nuk më dhe nuk shëshohet konflikti. Dhe nga ana tjetër dje lexoja një analizë shumë interesante për sa i përket regjistrimit të arshëm popullsisë maqedonisë. Gjithë ky që në Maqedoni është regjistrimi i popullsisë. Sigurisht, sigurisht. Që nuk bëhet asnjëherë siç duhet dhe nuk është bërë asnjëherë në 20 vitet e fundit dhe shqiptarët nuk dihet se sa është numri i vërtetë i tyre dhe malezezët, maqedonasit vazhdojnë të thonë që janë 20-25%. Në të vërtetë, në bazë të gjitha statistikave del që janë afërsisht 47% e popullsisë. Në qoftë se dikur shqiptarët thonë 1/3 dhe kërkonin elementin shtetëror. Po nëse sot janë 47%... Shifni numrin e nxënësve në shkollat fillore, është një raport shumë i çuditshëm, është 53-47, është gjëja më e çuditshme në Maqedoni në këtë moment, pavarësisht largimit masiv të shqiptarëve nga Maqedonia dhe nga Maqedonia e Veriut dhe të drejtës që jep kushtetuta ligji referendumit që duhet kesh jetuar të paktën një vit në Maqedoni që të arrish që të jesh i gatshëm për të qenë pjesë e referendumit, qoftë e larguar një vit përpara je i paregjistrueshëm, nuk arrin dot marrësh pjesë në referendum. Pra kjo nuk më duket kush e bën Maqedoninë, kush e ndërton, shteti kujt është Maqedonia? Pikrisht pra, Maqedonia është shteti i maqedonasve dhe shqiptarëve bashk, por janë të dyja palë, të dy komunitetet janë komunitete kushtetuese dhe shtetformuese. E lëm pak Maqedoninë tani dhe shkojmë fluturojmë dhe shkojmë në Iran. Shteti i Bashkuar të Amerikës vran me një goditje ajrore me dron Kasem Soleimani, i cili ishte numri 2 për nga rëndësia në Iran, në general i forcave të sigurisë, njeriu që ka trazuar të gjithë rajonin, njeri shumë i rëndësishëm të cilin izraelitët vetë Mosadi nuk ishte guxuar ta eliminonte, pavarësisht sipas informacione rastin e ka pasur për shkak të impaktit që kjo gjë pritej të kishte. E lëm pak botën dhe flasim për ne. Ne strehojmë me kërkesat e amerikanëve në një konsensus politik. Pra, u ndodhi në kohën e Zotit Berisha, vazhdojnë në kohën e Zotit Rama, vazhdon sot, kujtoj ka pasur dy vizita sekretarësh Departamenti Amerikan të Shtetit, ka qenë zonja Hillary Clinton, ka qenë edhe John Kerry që kanë ardhur në Shqipëri. Pra ne kemi mekun që është opozita iraniane në Shqipëri. Dhe pa kohë më parë është thënë, të paktën publikisht, që ka pasur një tentativë për një është vërtet, ka pasur një tentativë. Dhe madje kjo tentativë ka bërë largimin e menjëhershëm, dëbimin e menjëhershëm të ambasadorit dhe një apo dy diplomatëve të tjerë të ambasadës Iranit. Pra sa rrezikohemi ne nga këto zhvillime që në dukje janë të largëta,
por që ne nuk, për ne nuk janë dhe kaq të larta duke qenë që ne jemi, le themi, strehuesit, garantuesit e sigurisë fizike të një numri të konsiderueshëm të Endri, para ajo çfarë ndodhi në Irak përpara 3 natësh, mendoj që tregoi fuqinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe veçanërisht presidentit Trump, sepse ishte i pari president i cili mori një vendim të tillë. As presidenti Bush i mëparshëm dhe as presidenti Obama nuk kanë arritur të marrin. E keni parë videon e presidentit Trump në datë në nëntor, 26 nëntor të 2011-s, kur ai thoshte presidenti Obama do të filloj luftën në Iran, sepse është i paaft për të negociuar, sepse ai nuk mundet. Negocioi një marrëveshje presidenti Obama, marrëveshjen e 2015-s, për të cilën ka pasur shumë probleme dhe mangësi, siç thuan, siç pretendojnë republikanët. Kjo video e presidentit Trump, kur ai nuk ishte ende president, ishte presidenti Trump nuk ka shpallur luftë, Endri. Presidenti Trump ka vrarë një kriminal. Një kriminal i cili ka bërë ka përshtjelluar gjithë botën e lindjes së mesme, Sirin. Kishte lidhje me sulmin? Absolutisht. Lidhje të paktën, siç thot shtëpia e Bardh dhe Departamenti i Shtetit, ka pasur në mënyrë të drejtë për drejtë lidhje me sulmin në ambasadën amerikane dhe vrasjes së kontraktorit. A është dështimi i krejt politikës amerikane Iraku? Janë derdhur trilionë dollarë. Jo, nuk mendoj që Iraku është dështim. Iraku kërkon largimin e bazave amerikane nga shtëpia. Dgjoni, është histori tjetër. Situata aktuale në Irak është situatë e vështirë. Nëse keni parasysh që gjatë 6 muajve të fundit Iraku nuk ka stabilitet qeveritar, nuk ka stabilitet. Janë ndruar dy qeveri, ka pasur protesta shumë të mëdha për qeveritë dhe do shkonte në zgjedhje. E para, e dyta, performanca e shiave, fuqia që kanë marrë shiajt në Irak, që janë besimtar musliman, që kanë një shtrirje të madhe në Iran, pra do të thënë influenca le themi e Iranit. Jo suni, por shit, i themi ne, shit dhe sunit, sunit dhe shit. Pikrisht. Pra forca që kanë marrë, fuqia që kanë marrë shiajt dhe veçanërisht dy grupet, Al-Qudsi dhe Hezbollah, gjatë viteve të fundit ka qenë shumë e fortë dhe gjithmonë ka qenë e parashikuar nga analistë të ndryshëm ndërkombëtar që arrinte një moment i një përplasje. Keni parasysh që situata në Siri është ende shumë e brisht dhe është Hezbollahu ai dhe pikrisht ky ish general i cili nuk mendoj që ishte i dyti në Iran, por mendohet që ishte dhe suksesori i Khomeinit vet, kështu thonin mediat ndërkombëtare, ishte aq i fuqishëm saqë në mënyrë të drejtë për drejtë bonte marrëveshje me Putinin apo dhe me Bashar al-Assadin dhe ishte mbështetësi kryesor i Bashar al-Assadit. Por Hezbollahu në mënyrë të drejtë për drejtë ka dorë në krimet që janë bërë ndaj civilëve. Por dhe luftuesi i ISIS-it. Dhe në Irak. Por dhe luftuesi i ISIS-it. Dgjoni, luftuesi i ISIS-it po, sepse ka qenë për interes të tyre, por dhe furnizuesi i ISIS-it. Sepse ne shqiptarët nuk kemi arritur që të hymë thellë, ne merremi shumë me problemet tona domestike të brendshme, ne nuk kalojmë as kufirin ton imediat, as atë administrativ që të interesojmë çfarë ndodh në Kosovë. Le më tepër të interesojmë se çfarë ndodh. Edhe rrezatimi ynë është i tillë që po këtu mbetet, domethënë nuk është. Jo, jemi ne, jo, kemi probleme kaq të mëdha të brendshme ne për arsye. Pse duhet të shqetësohemi ne nga kjo vrasje? Ne dëgjoni, unë nuk mendoj që ne duhet të shqetësohemi. Devimi që i vëmendës amerikane në linjën e mesme nga rajoni. Kjo do të ishte, kjo do të ishte për mua pak. Apo ne jemi tagër dhe shënjesër, apo të dyja bashkë. Dgjoni, kjo për mua do të ishte e para, do të ishte për mua pak më shqetësuese, megjithatë vendosja e një të dërguarit të posaçëm nga presidenti Trump në rajonin ton, që është ambasadori Grenell, i cili po ndjek zhvillimet në Kosovë, në Serbi, në Shqipëri, në Maqedoni, në Maltëzi e kudo, është domethënë se pra nuk mbetet vetëm në dorën e një burokrati në Departamentin e Shtetit, është në një nivel më të lartë, sepse ai raporton direkt te presidenti Trump. E para. Pra, ka një të keqe, ka dhe një të mirë. Natyrisht që vëmendja është drejtohet natyrisht tani drejt lindjes mesme, sepse aty është situata më e ndërlikuar, nuk është thjesht çështja e Irakut. Kemi probleme shumë të mëdha në Siri, nuk dihet se a do të qëllojnë. Unë personalisht mendoj që nuk do të ketë një retaliation, një përshkallëzim, nuk do të ketë një kundërpërgjigje nga ana e Iranit drejtuar SBA-ve apo forcave të tjera të NATO-s, sepse ka qenë shumë i qartë dhe shumë i prerë presidenti Trump me atë që bën. Dhe ka ditur se ku të qëllojë, të qëllojë pikrisht në trurin e inteligjencës ushtarake të Iranit. Po mirë, nëse ata nuk udasin amerikanët, atëherë edhe neve i bie të jemi pak më të qetë, që jemi shumë. Unë mendoj, dëgjon, jo vetëm kaq, jo vetëm sepse ata nuk, unë personalisht mendoj që nuk do të ketë një kundërpërgjigje të drejtë për drejtë ashtu siç shumë mendojnë,
sepse nuk kanë fuqi ta kenë këtë përgjigje. Fundi fundit kanë të bëjnë me një botë, kanë të bëjnë me një Amerikë super të zhvilluar, por ne nuk arsye pse të kemi frikë. Për vetë faktin, sepse ne jemi vëndantari NATO-s. Inteligenca e NATO-s është në Shqipëri, me gjithë shka që ndodhë. Dhe në qovë se ne arrim të kapim një me anë të survejimeve që janë bërë natyrisht, një lëvizje që ata donin natyrisht që ngellet akoma supozimës, sepse nuk jemi të sigur për gjithë shka që ka ndodhur para një vite gjysëm në lidhje me atë ndërhyrje me grupin MEK, unë nuk e shof që ka ndonjë frikë të madhe për panik. Ne jemi përsa kohë, dëgjoni, do t'ju them një shprehje të Churchillit në fund fare. Churchilli në ndërhyrjen e tij të madhe kur e pyeti, në qoftë se Britania e Madhe një herë do të vendosi ku të jetë, midis kontinentit apo Open Sea, që është Shtetet Bashkuara të Amerikës, ai thash Britania duhet gjithmonë të zgjedhë Open Sea, që është Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse është gjithmonë e sigurt me të. Dhe ne kemi një fat shumë të madh që ne kemi bërë zgjedhjen tonë, që është NATO, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, natyrisht dhe Bashkimi Evropian, që është aliat me ta, në të njëjtën kohë janë një edhe të pandar, kështu që për këtë arsye, për sa kohë që ne jemi anëtar të NATO-s dhe kaq të afër me SBA-n, nuk e mendoj që do të kemi probleme të tilla. Nuk po shtoj gjë pas kësaj që ju that. Faleminderit Edit Hargji që ishim bashkë për të bërë një vështrim rajonal, por edhe paksa më global, sepse sikurse ti vetë thënë nuk dalim dot nga ajo zona jon e vogël e problemeve që ne kemi. Shumë faleminderit. Ju lutem, ishte kënaqësi. Nderuar teleshikues, Edit Hargji nga Albanian Policy Center, kalojmë në një ndërprerje publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak.